Beyoncia e zgjedh sërish Valdrin Sahitin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Këngëtarja e njohur Beyoncia është veshur sërish nga stilisti i njohur kosovar, Valdrin Sahiti. Këtë e ka bërë të ditur vetë ky fundit përmes një postimi në Instagram. Mbretëresha Beyoncia, faleminderit që na zgjodhët edhe një herë, tha ai. Tutje Sahiti shtoi se Beyoncia është një frymëzim për të gjithë. Nga performancat tuaja magjepse se deri te mesazhet tuaja të fuqishme, ju jeni një fener i vërtet frymëzimi, vazhdoi ai.